Qa ka Rogerti? Pse e provokon Stenaldën? Të kam thënë një mirë mos me provoku Stenaldën. Këtu jena. Me emrin tim. Ja, çifti më i bukur. Kush do ti? Brikena për shembull që e ke kap. Mateo jo. Po, po. Stralo! Stralo! Mora vesh. More vesh ti? Lajm i ri. Stralo! Tekst, Kimbo, Kimbo, tekst. Po zot. Po shyqyr që i kam frymëzu më valla. Po çdo nga pa ti. Dhe njoni kiosk, kiosk, kiosk. Do shpik dhe i gjë tjetër. Edhe shpik dhe i gjë tjetër, ta bëjmë ta. Dhe mua po. Jo, qa rroba kështu që, me që kësu se më dhjetë që më vjekë tjetër. Opa, veç qa që gjerë. E ka pësi si gjirë. Po. Ora! Banor! E morë me vesh. Vëllai i madh ju fton të organizoni sonte në mbrëmje Miss dhe Mr. Big Brother VIP Albania. Moderator, moderator dhe autori i këtij eventi do të jetë Arditi, unë. Çdo banor duhet të përfshihet në këtë spektakël që do të ketë edhe në juri disa emra shumë të njohur dhe të dashur të ekranit të shqiptar. Pra do vinë këtu, po. Kështu që duhet ta marrim shumë seriozisht këtë gjë. Unë e kam emrin Brikena. Po ju rrejt. Konkurrentët duhet të kryejnë jo më pak se 5 filata me tematika të Pesë ndryshme. filata. Po. Hyrje, dalje, dalje, Po, hyrje. po. Rreth e rrotull. Me tematika të ndryshme dhe midis tyre performanca të ndryshme artistike. Kemi shumë pak kohë për të përgatitur për të gjithë gjë. Po fustanet e këkumit. Performancë artistike? Maroj vëlla? Po. Atëherë. Edhe një lexo Ardit nga ky. Atëherë, edhe një herë nga e para. Dëgjoni lutem. që ta keni pak- Dëgjoni edhe një herë. Sa lideri, dëgjoni. Jo, s'ka lidhje, Vëllai dëgjoni i madh ta kuptoni për vete. organizoni sonte në mbrëmje Miss dhe Mr. Big Brother VIP 5. Moderatori dhe autori i këtij eventi do të jetë Arditi. Çdo banor duhet të përfshihet në këtë spektakël që do të ketë në juri disa emra të njohur dhe të dashur të ekranit shqiptar. E kupton. Konkurrentët duhet të kryejnë jo më pak se 5 filata me tematika të ndryshme dhe midis tyre performancat po ashtu të ndryshme artistike. Po, pra. Po vlla. kemi vetëm pak kohë për të Pesë përgatitur. filatat janë si femër si burrë, mor vlla. A edhe me rroba banjo, a veç me kështu të Atëherë, Era për mister. Si autor i spektaklit. Do ju caktoj se si e mendoj unë, por në një diskutim në grup dhe se si dhe juve ta ndjeni vetëm. Pesë është i ndryshme, kështu që Po, po. unë po du me ditë, a përcaktohet edhe me rroba banjo, a Atëherë, veç... ne do kategorizojmë, Okej. sepse është një spektakël, pra është Mr. dhe Mr. Big Brother VIP5, por është një spektakël, do ketë performancë artistike, këngë, do ketë show dhe elemente të ndryshëm të show, përfshirë këtu edhe pjesën e kategorive të ndryshme që zhvillohen zakonisht në evente Miss dhe Mr. Pra, veshje formale, veshje balloje, E kuptoj, pra, rroba veshje, banjo, ne duhet të bëjmë personazhin e asaj veshje. Rëndësi ka që ti autori, kjo është Që kam kryesore. shpalosur edhe dje Tash si bota e ka shiqerin pa. çam, A kam nuk më shpalosur? shpes. Mirë, sheqerin, e, se nga që jena me krevat edhe sheqerin. Kemi performanca artistike. Po pra, po më Kështu thonë, që, po, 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 po. Nuk fol më keq për ty, përfundimisht. Po çfarë flet ti kjo? Si? Jo, nuk kam tregtu. Bëft mirë ajo që po e hanë dhe vazhdo. Bëft të zot, Hajde. tu edhe jam. Pjesa sepse do Jam të tu mirë me ty. Do të ketë atëherë. Kjo është një që ma tha vllai im. Do të ketë juri që do të vinë nga jashtë apo stafat për Po, pra, këtë e spektakël. kuptojmë ne. Okej? Tash Si? veshjet. Për veshjet tani, Ja bo zoti çorë. për veshjet që keni Pesë veshje Ha, veshjet që ndryshme. kemi. Atëherë, Okej. jo, duhet të bëj jo më pak se 5 sfilata. Okej, pesë Dhe neve do sfilata. bëjmë Do me 5 thënë, kategori të caktoj ndryshme. pesë veshje të ndryshme. Atëherë, do i bëjmë një lloj përcaktimi, këtu mund të ndihmosh ti pak, sepse ti i njeh më mirë eventet e mia. Edhe Greta. Po, Brike. Edhe Greta po ashtu, se edhe Greta ka qenë. Nac. Super. Atëherë, bëjmë kategoritë që kemi. Veshje rroba banjo, që është një nga kategoritë Okej, e njohura. okej. As unë s'kam qef me rroba Po banjo. dini ju më vetë? Pse jo? Filloj nga veshjet e tjera. Bëj me veshje normale. Ka fiksim me rroba banjo. Ideja, modeli. ide. Më mirë se Ka fiksim modeli me jam dhe bikini e me unë gjeri shtëpi. vezë. Që, se nuk dua që të përdoret kjo gjë, ja, e ke parasysh domethënë nëse Po jo, valla, çfarë rroba një banjo, sekondë, po rroba që kena. Një sekondë, pra nëse gocat nuk duan, shumica e gocave nuk duan me rroba banjo, atëherë e lëm. Vështirë. Rrobën e banjo si kategori. Por vlla, unë do me e ba me brek, o vlla, do me hec me Po brek. valla autori jam unë. E vendos, e vendos. Atëherë, Jo më shumë e si e vendosi. Vendos. Jo më vlla. Ja, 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 vendos. Jo, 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 sa autori i programit. Unë jam moderator dhe autori. E vendos, e Shumë e vendos. thjeshtë. Ja, moderator dhe autori. i këtij eventi jam. Bravo, është i qartë, është i qartë. Se çfarë vendos? Që se unë kam për detyrë me thy kontratën s'du. Ja në fare. Po pra, po s'më dush ti mua. Po është orë vëlla. Nëse ti nuk do ta O njeri. O njeri. Ne autorin me lek. Tu jena pa lek. Jo. O njeri ignorant, është ai autor. Autori është pjesë. Roger, Merr pjesë dhe Roger, shumë ç'ke punë. Roger. Se po të pëlqen çka. Du me ecë me brek, mërë vlla. Du me ecë me brek. Rroba banjo, vlla, unë e dua atë. Ti s'ke një le fare. Se çfarë do të A një ekziston tek Meshkuj, se gocat nuk duan të dalin bikini. Nuk e dy herë para punës. Por vlla, ka për detyrë që s'ke ku me shku se do bëj. Spinota, se është moderatori. Do të ndihmoj për nga dje. Politikisht vëlla. Për nga dje si çfarë do bëjmë ne.